Unë mendoj që Bashkimi Evropian nuk e ka kompetencë mi propozua situacion Kosovës. Kështu kryetari i kuvendit Glauko Njusa bënte qartë se vetëm Kosova ka të drejtë të ndërtojë një draft statut për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Reagimi i tij erdhi pas thirrjes ambasadorit amerikan në Prishtinë, Jeffrey Hovenier, që Kosova të dërgojë draftin evropian në gjykatën kushtetuese për shqyrtim. Konjusa tha se i kishte kuptuar ndryshe thirrjen diplomatit të SBA dhe jo si ishte raportuar në media. Unë nuk e kam kuptuar çashtu çu pas ke kuptuar ti. Nëse e ke fjalën për draftin evropian, unë e kam kuptuar që Kosova më u drejtu gjykatës kushtetuese me një draft. Me një draft me këtë po ashtu ndoshta do të mund të ishte procesi që ti drejtohej me një draft, por unë nuk mendoj që është kompetencë e BE-s mi propozu draft Kosovës. Edhe nuk mendoj që Kosova do të gaditu me nejtë edhe vishme që draftin që BE-a e propozon. Konjus të ashtoj se reagimi Amerikan erdi më shumë për shkak të vendimit për dinarin, që është jetë të cilën tha se mund të zidat shumë letë. Kreu i kuvendit të Kosovës për shëndeti rezolutën e Parlamentit Europian, në të cilin kërkot një qasjerje në dialogun Prishtin-Beograd dhe heqin e masave ndaj Kosovës, veçanërisht pas sulmit të Banjskës. Ndërkombëtar disa e thonë, disa nuk e thonë, disa e thonë në përshpëritje, por kjo do të thuhet haptazi dhe do të thuhet me raporte të cilat publikohen dhe të cilat e mbajnë përgjithë se Serbin për këtë sënë. E tash, kur mendohet gjithë kjo dhe kuptohet e gjithë kjo, është me të vërtet, unë nuk mund të kuptoj se si Kosovës ende i vazhdohen masat edhe të vendosura nga bashkimi evropian. Konjusa ndër të tjera nënvizon se qeveria e Kosovës pret në shkrimin e marveshjes me Serbin, rrjedhimisht sigurin se Serbia do të respektojë të gjitha pikat e marveshjes.